Ish palestra sportive, pjesë e trashëgimisë kulturore që këshilltarët e kryeministrit Rama thonë se ishte katandisur në një magazin plerash, është sot streha e Ministrisë së Integrimit Evropian. I godin fakt e vjetër, pjesë e trashëgimisë kulturore të kryeqytetit, pjesë e njërit prej komplekseve më të bukur të ndërtuar në vitet 30 në këtë rajon ku jetojmë, që si shumë çka tjetër ishte katandisur në një magazin mbeturinash dhe me një fush plerash përpara. Inaugurimin e godinës pranë Pallatit të Kongreseve, kreu i Kuvendit Ilir Meta ja dedikoi të rënve gjatë luftës për Europën e Bashkuar. Absolutisht që në këtë ditë të shnuar të 70 vjetorit të çlirimit të ADD-ut, kujtojmë të gjithë ata të cilët luftuan në radhë parë për ato vlera mbi të cilat u ndërtua Europa e Bashkuar pas luftës, të lirisë, të paqes, të solidaritetit. Ndërkohë, godina e vjetër e Ministrisë së Integrimit do t'i kalojë Ministrisë së Inovacionit me vendim qeveria.